mundësisht me emra, zonja zotri, vjen Nona, Albana, Qika, Albina, Qika, Sidorella, Baba Bujari dhe grupi tyre. Hajde Albin, Sidorella, Bujar, Amite, e mërë Bujar. Po më do këtë kalon që aty. Po rinti me mu që tu një herë. Mas mirë t'jo është. Mas mirë t'jo është. A të pëlqen aty, a? A të lonë një herë në vend frontmenit kështu? U të dushë. Ta krejt që kënojnë. U të dushë. Ta një jetat shkoj t'u i plëtsu, t'u i mush. Dhe t'yre jo nash, më kujdes ma shumë. A ma, pas pari mirë se erë dhe Bujar Kelmendi, a? Mirë se u zjetim. Di jetë e tonë, sa vjetu kanë bon muzikë? Po fë bon 30. Kom harru kër ja pëm njës, t'u i mëse. A po ullesh aty? Gitaristja Bukuroshe, një familje muziktarësh, e nisin në mëngjes me këngë, Zomer, Marend, me këngë, Drek me këngë, bas drekes me këngë, mbrëmje me këngë, a shkon qështu bojel? Edhe pak para gjumit, të gjithë kujtojnë se është një jetë e tilë, por muzika të na ka sfidë. A sfidë? Po, qytetarë gjithë në avysin ose në thojnë këllumë të ju këndër një gjithë bojel. Neve kemë mundësimi kënu vetëm dy këngë, tretën fjallosën mërë veti, është kështu, së është kështu. Edhe? Edhe fa i jetë bujari, të këpet, të bojnë. Hështu edhe mund gjithë bojel. Babi e njës gjithë. A babi e njës qa? Babi e njës gjithë. A babi e njës? Po. Kritikusi ma i ma. Edhe në realitet ku ki minoriteti me djalin tënë? Po, tash e gëzojme këtë Kosovën tonë që demokratiki që me dojnë gjinia femenore ka përparsi edhe unë ja ku ma përparsin. Krejtve. Unë e djali jemi dë, mirë jemi, ja kemë shku parlamentet të qeverise tonë, ja kemë shku për gjinit. Turë! E kemë respektu këtë shakë vizjor me pëtët një. A, falim derit edhe e kujdes shumë mirë për këtë gollakasën tonë, këtët gollakut, një gollakut edhe një i duga gjinit interesante. Ne im, më kini bo shpi ju gollaku, falim derit për juve. A je i lumëtur? Po që jemi i lumëtur. E qka po donë mo? Ja, ve. Ja, Dhe me volë se 4 me 2 jena. Po 4 me 2, apet, cilë dhe cilë. Unë po s'postona këto falë një jo. Nga jo pjesë. Po, ka këto për kajtë ti me jene. Meri, dhe s'ki mund është me ditë ka hekone. Alban, si se të naimi. Si, Alban? Mirë, mirë shumë. Kogja e vështirë, kogja sfidë, edhe me i rritë. Këta 4 i keni, ha? Po, 4. Edhe 4? Apaka? Ha? Apaka? Jo. Mirë, mi aftu shumë, po mos harroni se këtë njëherë, tita ju ka bo kumarë kush i ka bo vetë. S'po të ngënë, më lasë. A s'po të ngënë, ha? Nuk e kam për diska, po u rritë në shpejtë, vesh kanë fillu tash këtë, që për shamu si drejla, vesh e ka fillu rrungën në vete, shpejt kjo. Vesh bëjari për tutët që në pleshni, po jetë vetë, unë e që ata e ka kopë. E për tutë në pleshni së nejmë, që për diska tjetër. Ku e keni jo bëjarin? A? Ku ke njëllë bujarin atëherë? Po, bujarin muzika në kanë. Ti këtu e rrethit Prishtines, a ma kofë sa grashticë? Ma kofë. Ma kofë? Kë kishorën Prishtine dhe që është mërë gjënata në ligurë. Ta civilizoj! Po, ku ke që është duvesh? Po, dhe këtë student, më shkojnë ma qësoj, mo. Edhe karo pej 2000 metrave atje nalë, pej rrugoves, mirë, bolë, kështu. A keni t'i qka atje nalë, ta shkoni në jërë? Po. A keni bo nej shtëpiza, nej? E kem një, duvesh. Vesh edhe kohen me pas. A, vesh edhe kohen me pas. Vesh edhe kohen me pas. E dhe, ta shkë... I qëshim shumë shpesh atje dhe i theshim për 2-3 ditë. Atër na i leshim ka 2-3 jave dhe nuk ishin qef me shku tash kur janë në rrit, po kanë qef, po s'po kanë ko. Me shku sepse kanë ndryshu kërkesa dhe... Mirë, kush është me madhe aktu, Albina? Sidorella. A, Sidorella? Po. Sidorella. Sidorella. Po, Sidorella. E, po, bukur shumë. Pasaj, Albina? Albina, Albinia dhe Visa. Albinia? Po. Mirë, shumë bukur i paske rëndu kështu. Ta mane paske civilizu këto? Po, po. Se unë t'i jemi gollak, që apo dojnë, ata fundë... Normal, me nëshin që vetëm këta janë malësor. Ka dhe malësor të tjerë në Kosovë, le djetë kjo, anë. Në rëgohësit, ne imi jemi civilizum për para gjithë dhe Evropës. E në rëgohës mund shpesh jetë kur një muri, në këtë jemi në Ledinë. Kush jemi rriti?
E unë jam kënaqë të Albanës. Albanë që shje, e jë mirë. Më falë, bujarë Albanë, se së në erëra me juve, se kështë një gatu. Një pite të qitë. Që? Më posë më nërë me tikë për së bujtë. Më nërë me tikë për së bujtë, më di hova. Ja, pa e ti e di që së një kështë të një, njërë gjithë basë juve ka një shku. Tu jë pështetë për masa. A që ka një këtë Albanë, se s'han ke gjithë shka, pa të qitë pite e flinja që që shosë gashë. E Albina në qanë ka Albina? Albina ka në Albina. Se nuk e dishë në Albina, Albina, edhe dhe vdullë Albina. Albina. Një me ku ka konë kohë Albinëve, se dhe Albin Kurthi atje. Pa, qatë kohë atin. Albinëve, Albinave. E si do rella? Si do rella. Si do rella. Që? Po t'ja që lovëleja pak miki për s'valinë. Albon, ta ku mdhe mi bojnë në gjithë dhe ti flekte zeta se ti qysh pëdallohë shumë për gjithë. Krejt hapë zeshe. Kjo është për me smirat mësysh familje, se familje mrekullush me kej kalon flekte barda me smirat mësysh, a përse i kishat mësysh dhe i kështë. Për me ndryshua pak me. E ti? Unë e dhe se një fustan të kështë, ashtë bom i kështë që e ke si ku notë, qëfar e jekon në raporta, e ke një mua hiqa? Ja, type, në herë edhe në kur shkeshin ta në koncertën, ja shisha atë përrin, që me bërë. Ave që bërë? Se këta kejtë këngëtarë, i që shkënojnë, që akënë në Albona, ku qësë bujari? A po, a? E Albina, Albona si ka gose, bujari edhe nërmën vishë në qafë fërë. A si ku? Pëtnin bujari që ka i kështë. Ja, vallohi, këtalet, këllet shitet sa dënë, për jë, mës me ka Albona bujarin se kishë njëftë kërkush. Sondës të kje me mu, sondë. Jo, dhe që dhe mës të shkonë në bujari. Bujari, Albina, si shkonë. Për një, që shkonë, që shkonë. Amo, letësët bujarin shka dënë Albina ka kopi nëne. Albina pinone. Me zonë, komplet si nëna vetë. Kuruar në fillim, a kënaj ke kjo kuruar si nëse? Jënë fillim akon pak të e marrës me, atë i dejo qelë pak. Kur qelë? Me da kur kejtë dorsë dhe të tëna në këna krymë e tonë. Kur si këna morë kërkanë, s'ka posë nevëj? Po? Këngëtorë kejtë shpikë në posë. Dhe janë e shri vete. A qaldeshëm ato, zëtë për ndo këtë peshe, ku ku mara? E ti për qëka e konë, me kësua ty? A, unë e ti e dimë qëtë mënë, stop! Oh, qështë! Ma mërë e se po qëtë! Në drejë që thamë bujarë, po bujarë se gjithë shërën të kërtojë, gjithë... Në drejë kësë për mu, së ndaj! Së ndaj! Së ndaj! Së ndaj! Së ndaj! O, bujarë! Qështu kërë folë kësë për mu! A vërtet, ju edhe unë johët si muziktarë dhe vazhdu tjetën si muziktarë. Albin? Bashë është. Kush ishte më insistiv që me mbajtë? Se në ditët e vështira të Kosovës, në realitet gjithë familjen edhe vetën e keni mbajtë me muzikë? Po, qështu është. Bile ka qenë e bukur ajo kombinimi juaj edhe me Afrim Sadikun e me Gzimin e me gitarë, sharki, qifteli, diçka që... Me matepër me motiv komtarë ka qenë në të ku. Me motive komtarë, a? Dhe normal që ju konë shumë shtirë në të ku me mojtë muzikën, se... E fmitë kush e u këqyrë këtë shpia kërë shkëshin? Po, në atë ku këta nuk jënë konë, halo. Ako ma si në konë, a? Jo. Në kohën tani, kur ka linë si dorella veç e pa të ndërprej, unë një 7 vite. Të nëjë 4? Deri sa u rritën këtani. Deri sa u rritën? U rritën këta u rritë dhe bujari edhe... Krejtë për një erë. Me mojme në të migurin akon verës, ma shumë këna nejtë vetë se sa në ju. Nese, ama unë po qatë për atë periudën se një konë matë vegjës. Impenime. Si dorella deri sa i ka bo 7 vjetë, ti e konë me vogël Albini, ta në vesa dikur. Dëshira juaj ishte e lindur në Albina me këndu, apo? Nuk ja u kanë imponu këta, ja kini me kënuja, kur, qysh... Jo, asë një herë për shambull, Albini studimet nuk... është në muzikë, është drejtim tjetër, është jurist. Jarshëm. Jurist jarshëm. Do me thonë profesion të babit edhe të mamit, muzika në babit edhe mami e kanë vetëm për hobi prej qefit, nuk na kanë imponu asë një herë, po onë edhe Sidorella kemi vazhdu studimet edhe në fakultet. Në fakultet. Sidorella, jeni në? Unë tash jam master në drejtimin e muzikës pedagogjie përgjithshme. Pedagogjie përgjithshme, profesoreshe arshme, a? Kismet. Ka përqy kjo profesion, a tash... Po. Edhe të kënduarit, trashikim për në të dyantë. Prej mamit e prej babit. E cila fillut ma për para, për bashkë? Se ju, në realitet shifet që këni këndu, kur është bashkan gjithë familja, gjithë shpia interesanta, jo? Këta nuk kanë posë dhe... ku me iknas, ju kemi imponu, për nash ta një farë mënyrë, ju ka imponu. Mënyrë indirekte, ka interferu. Në kohën kur ta kanë qenë dvegjel,
e din situatën që shka qenë më tepër i mikonën shpe për shambull, edhe une bujari, vlaj bujarit, motrat e bujarit, vazhdimisht në atë kohë, s'kish shka me bo, unë alke rryma edhe të në kohën muzikë. Jënë rritë me muzikë të në kohën edhe e kanë vazhdu që atë rrugë. Absolutisht, në gjene futët ajo, edhe shkencërisht, a? Albin? Po, na kemi fillu shkollën në piano, kemi fillu krejtë si ne 4 fëmija. Vesa e di, kur ja ka nis, nuk e kena marrë vesh kur e ka lënë. A nuk e? Kur e ka nis, kur e kena regjistru, e kem ditë, po mas 4 viteve më duket, nuk i pëlqej ke shumë piano, filloj me instrumente tjera, dhe do me thonë, ka... Pse, filloj me piano, ato nëjse keni marrë...